barkodi që na identifikon që në fillimin e jetës sonë është emri. Emrat janë një vull jetësore të cilat na vihen posa të lindim. Në estradën tonë shqiptare, shumica artistëve tanë ndruan emrat e tyre në vazhdimsi. Pse dhe nga i morën ata emra, e kuptojmë më së miri nga storja tanishme. Emri, një vull e përjetshme sa i përket një njeriu. Deri në ditët e vonshme, emrat trashëgoheshin nga gjyshrit apo edhe të afërmit në shenjë respekti. Por kohët moderne i mbytën këto tradita dhe tani kemi emra në bazë të kohës që jetojmë dhe emra shqip. S'ka kaluar askush pa e dëgjuar ndonjë emër të çuditshëm të ndonjë njeriu, dëshpërim të dikujt të lumtur apo bukurie të dikujt të shëmtuar, e kështu me radhë. Mirë po, edhe yjetan kanë emrat e tyre, por që skena disa edhe i detyrojnë të ndryshojnë atë për qëllime që të jenë sa më atraktiv e unikat në showbizin tonë. Po e nisim atë që është më e vjetra në skenën muzikore me një emër skene, kush tjetër përveç Gilit apo me emrin e vërtet të saj Fevzia Konushevci. Kjo erdhi si pasojë e motrës së saj të madhe nga se kur Gili lindi, babai dha emrin e saj Fevzia, e motrat në shenjë për kujdesja me një emër përkthjelës e thirrën gjithmonë Gili, dhe ashtu mbeti edhe sot e asaj dite. Edhe pse të pakt janë ata që e dinë emrin e vërtet të saj, Gili shumë shpesh e harron atë emër që ka në dokumenta, nga se kërkush nuk e thirrri Fevzia. Ai që ndryshoi emra në varësi të viteve që kaloi në skenën tonë është Ghetto Arselimi. Dikur Ghetto Gold, që erdhi si pasojë Ghetto e Art e që formon emrin Ghetto Art. Ghetto G, shkurtesë e Ghetto Gold. G-ja ka edhe disa kuptime tjera, si për shembull gang. E tashmë së fundmi novka e tij ka evoluar në Ghetto Gjizi, ndërsa më i madhi në vend është i njëjti kuptim ashtu dhe siç lexohet, dhe sipas reperit paraqet atë më së miri. Shkupjanja Altuna Sediu nga frika se gjithmonë do të njihej si vajza e bokserit, nga se babai i saj ishte i famshëm sa i përket sportit të boksit. Ajo vendosi ta shkruaj dukshëm emrin nga Altuna në Tuna, e mbi emrin të largoi fare. Por së fundi këngëtarja ka filluar të lëkundë emrin Tuna, duke u bërë më atraktive me Zogun. Sonja Malaj nuk është emri i vërtet i zëshkanës tiranase, ajo në dokumenta ka tjetër emër, Sonja Malaj. Por që përveshën nuk është dhe shumë i kapshëm emër e mbi emër së bashku, e për këtë ajo ndryshoi nga Sonja në Sony, duke na ngjarë me kompaninë teknologjike. Besnik Canolli dikur ishte vet i dyti në grupin 2x2, që bënin repin e pas të shqiptar të asaj kohe. Por jeta e këtyre të dyve u nda në dy lume, e tashmë Besniku në shenjë të grupit, që dikur i kishte fal famën, vazhdoi ta mbajë emrin 2x2, që ka kuptimin e dy personazheve të forta që krijon një dyshë të suksesshme. Visar Shala, djaloshi që përveç emrit harroi edhe kaqurrela që dikur i kishte. Visari apo Skivi Skills, e ndonjëherë dhe Skivi Undercover, mori nickname sa të duash. Skivi arriti nga e kolegu i tyre i po të njëjtës rrugë muzikore Ariana Gushi e pakzoi veten me emrin Gold AG. E kjo gjitha nga se rap, siç thot ai, kërkon të ketë këtë stil të emrave. Gold në kuptimin e arit, e inicialet AG, emri dhe mbiemri i tij. Këtë emër nuk e mori nga askush, por ja la vetës. Këngëtarja Big Mama apo Besiana nuk e pakzoi veten si shumica e yjeve. Ajo mori këtë emër nga shoku tashmë i ndjer i saj, Liraku, gjatë kohës që nuk ishte këngëtare, dhe në shenjë respekti për të, ajo doli me këtë emër në skenë dhe që asaj i solli mjaft fat. DJ Blond apo e Don Dedi erdhi në skenën tonë me Blond, kjo si pasojë shoqërisë që e quajtën kështu shkaku i peshës së madhe që kishte aso kohë dhe ngjante me Blond. E bashkëpunëtori i tij, Ril Nja, zotron emrin Ilir Zhita, dhe këtë emër si Ril, ai e mori nga se sipas tij gjithçka që ai bën dhe mënyrën qysh e jeton është reale. S'ka të bëjë me diçka të pavërtetë tek puna dhe jeta e tij. Antari tjetër nga Baba Stars, Ylber Loti, bjonde simpatik, këtë emër e largoi që në kohën kur jetonte në Londër. Shoqëria e tij atje kishte më të lehtë ta thërriste Kozman, nga se bashkëtate me karakterin e tij. E për këtë ai vazhdoi me po të njëjtin emër edhe në skenën muzikore tonë. Këta ishin disa prej emrave artistik të këngëtarëve që janë pjesë e skenës shqiptare tash e shumë vite. I gëzofshi.